Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni çdo mëngjes një lugë nga kjo përzierje me stomakun bosh dhe më pas do të shpëtoni nga ky problem. Çdo kush ëndron të ketë një trup perfekt, me këmbë të holla, bark të shesht dhe krah të tonifikuar. Ndaj, ne sot në këtë video do ju tregojmë se si të realizoni këtë qëllim, pa shpenzuar kohë në palestër, para për trajtime të dobishme dhe pa e privuar veten nga ushqimet tuaja të preferuara. Për të përgatitur këtë përzierje, ju duhen vetëm dy përbërës, limon dhe fara chia. Të dyja këto produkte kanë vlera shumë më të mëdha dhe kur kombinohen së bashku, janë shumë efikase. Përbërësit që ju duhen për këtë recetë janë: një gotë me ujë, një lugë gjethe me fara chia, një lugë gjethe me lëng timoni dhe një lugë gjethe me mjalt. Por si të përgatisni këtë recetë? Vendosini farat e chias në gotë me ujë dhe lërini të paktën për 1 orë. Hiqini farat nga uji dhe i përzieni me përbërës të tjerë. Iqeni përzierjen dhe më pas e vendosni në një blender dhe e lini atë për pak sekonda. E konsumoni çdo mëngjes një lugë nga kjo përzierje me stomakun bosh në mënyrë që të përmirësoni gjendjen tuaj të tretjes dhe të largoni një herë mirë problemet e kapshtëllëkut. Fara chia janë të pasur me antioksidant dhe mikroushqyes që na ndihmojnë të parandalojmë plakjen e parakoshme të lëkurës dhe ta mbajmë lëkurën sa më të fortë dhe më elastike. A keni provuar ndonjëherë ujë me fara chia dhe limon? Përveç se është freskuese, është një pije që pastron të gjithë organizmin. Ajo është e pasur me antioksidant që mundësojnë edhe humbjen e peshës. Fara chia përdoren rëndomt në ditët e sotme. Mund t'i gjeni ato në çdo dyqan bimor ose në çdo dyqan të bimëve medicinale, por edhe në supermarkete të ndryshme, të cilat mund t'i gjeni në formën e paketuar. Fara chia ndihmojnë më shumë nga që mund të mendoni. Ka një shije të çuditshme arre, elemente të rëndësishëm ushqimor dhe përbërje të plota, të cilat janë natyrale, sidomos kur i përzieni me lëng limoni. Fara chia i përdorni në sallata, me kos, me lëngje frutash, por edhe në përgatitjen e ëmbëlsirave me bukë. Ka një shije mjaft të këndshme, siç e tham, por gjëja më interesante padyshim është se janë shumë të dobishme. Fara chia janë një burim shumë i mirë i kalciumit, cili është 5 herë më shumë se te qumshti. Janë të pasur me antioksidant më shumë se boronicat. Përmbajnë sasi e kurit 3 herë më të lartë se spinaqi. Përmbajnë më shumë fibra se tërshëra. Fara chia përbëhen nga një sasi e lartë e proteinave. Motivi përse konsiderohen si një ushqim tepër i rekomanduar është se ato janë vegetariane. Ju rekomandojmë të konsumoni esër ujë të farave chia me limon, një mënyrë e thjeshtë dhe e shpejtë për të marrë një sasi të madhe të ushqyesve dhe që nga ana tjetër favorizojnë rënien nga pesha. Nëse konsumojnë rregullisht, ato të ngopin dhe rregullojnë urinë. E di më tashmë se sa e rëndësishme është të nisësh ditën me një mëngjes të bollshëm. Në rastin tonë, nëse përveç një ushqyerje të mirë, kërkojmë edhe të bijem në peshë, do të ishte shumë e dobishme të konsumojmë nesër ujë të farave chia me limon. Ky ujë të ngop dhe të mundëson gjithashtu largimin e kilogramëve të tepërt. Bashkë me vaktin e mëngjesit, të ekuilibruar dhe të shumëllojtë, të mos keni uri deri në vaktin e drekës, duke pirë këtë pije, ju do të mbani urin të frenuar. Hidraton dhe ushqen organizmin. Fara chia janë të pasur me proteina, dhe limoni është një burim natural i antioksidantëve dhe i vitaminës C. Së bashku veprojnë si një mekanizëm një ushqyerjes që çliron energji. Ushqen dhe përveç këtyre hidraton. Një hidratim korrekt i organizmit mundëson për shembull shmangjen e rasteve të dhimbjeve të kokës dhe ndihmon në mirë funksionimin e shumicës së organeve. Parandalon plakjen e parakoshme. Konsumimi i rregullt i ujit të farave të chia me limon ndihmon në luftën kundër atakut dhe radikaleve të lira dhe na mbron nga ndotja, nga tymi dhe nga rrezet diellore. Fal antioksidantëve dhe mikroushqyesve të farave chia, lëkura jon fiton fortësi dhe elastin, duke luftuar plakjen e parakoshme, të cilat nganjëherë lidhen edhe me keq ushqyerjen. Përmirëson tretjen. Si limoni dhe fara chia favorizojnë tretjen korrekte të ushqimeve, si dhe thithjen optimale të lëndëve ushqyese nga dhorët. Në këtë mënyrë të gjitha vitaminat dhe mineralet
arrinë në gjak dhe lehtësojnë në mënyrë të shëndetshme trupin tuaj. Ndihmon për të rënë nga pesha. Si limoni dhe fara chia, janë një burim i pasur me fiber dhe antioksidant, që ndihmojnë në proceset të cilat janë në pastrimi i organizmit. Ndihmojnë në eliminimin e stresave dhjamore të akumuluara në organizëm, veprojnë si diuretik dhe luftojnë në kapsllëkun. Kur fara chia bie në kontakt me ujin, krijojnë një stresë hipokalorike ose kur arrinë në stomak, shtojnë në vëllim, ngopin dhe stimulojnë tretjen dhe pastrojnë organizmin. Por si të pregatisni këtë pije me fara chia dhe limon? Për bështi që duhen njatë. Një lukë kafeja me fara chia, një gotë e gjysmë me ujë, një limon, një lukë gjethe me mjalt. Në fillim, hidhini fara chia në ujë dhe i lini të zbuten. Pastaj mjaltin e shtoni në fund bashkë me limonin. Pregatitet që në mbrëmje dhe pijet esën në mëngjes në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e kësaj pije. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Çdo ditë më shumë njerëzit po vuajn nga sëmundjet e zorrës së trashë. Në të gjithë botën ky është një problem kryesor. Për pjesën më të madhe kjo shkaktohet zakonisht nga ushqyerja e pashëndetshme, gjë që sjell edhe shumë probleme të tjera. Edhe pse ka teknika për zgjidhjen e këtij problemi, ato janë shpesh të rrezikshme. Nga ana tjetër, jo të gjithë njerëzit kanë mundësi për të paguar. Kjo është arsyeja pse duam të njohim me një metodë natyrale që do të ju ndihmojë të pastroni zorrën e trashë. Kjo metodë e pasur me fibra dhe vlera ushqyese, përveç gjithë këtë problem, ju ndihmon në humbjen e peshës deri në 9 kg për të paktën 3 javë. Përbërësi që u duhen janë: një lukë gjethe me fara chia, një mollë, një lukë gjethe me mjalt dhe një filxhan me ujë. Lajeni mollën mirë, e prini në copa të vogla dhe i largoni farat. Vendoseni atë në një blender së bashku me ujin dhe mjaltin. I lini derisa të përfitohet një përzierje homogjene. Transferojeni përzierjen në një gotë dhe më pas hidheni farat e chiës dhe ato të lirit. I përzieni mirë në mënyrë që përbërësit të kombinohen plotësisht me njëri tjetrin. Këtë përzierje duhet ta konsumoni një herë në ditë për 2 javë rresht, dhe efektet e saj do të jenë të mahnitshme në humbjen e kilogramëve të tepërt dhe përmirësimin e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Por emri chia vjen nga fjala azteke, chian, që do të thotë vaj. Dhe kjo shpjegon qartë se cila është nga përfitimet kryesore të chias. Ajo është shumë e lartë me acid yndyror omega 3, të cilat janë një lloj yndyre e pangopur. Është e lehtë të ngatrosh midis omega 3 dhe omega 6. Në thelb omega 3 nuk është një yndyrë që mund të gjendet lehtë kudo. Ndodhet te vaji i peshkut, farat e lirit, farat e kivit, edhe te farat chia. Ndër të tjera, omega 6 nga ana tjetër gjendet pothuajse kudo. Te arrat, vaj vegetal, avokado e të tjera. Shumica e njerëzve të cilët janë të ndërgjegjshëm për shëndetin, janë të njohur me fara chia. Para se të keni vënë ndonjë lugë fara chia në ujë dhe keni lënë atë për 30 minuta, do të keni dëgjuar një lloj përzierje të butë ose si gelatin. E njëjta gjë ndodh edhe me fara chia, e cila është një arsye e thjeshtë dhe tepër efektive dhe e mirë për të konsumuar nga ju, sepse veprojnë në të njëjtën mënyrë në zorrët tuaja. Kjo do të thotë se ato janë shumë më të mira për sistemin tretës, duke ofruar një sasi të lartë të fibrave. Por edhe konsistenca e gelatinës lëviz nëpër trupin tuaj për të pastruar çdo gjë tjetër e cila mund të shkaktojë shumë probleme. Është e mundur gjithashtu se ky gel pengon fizikisht shpëtimin e karbohidrateve në trup, duke ngadalësuar veprimin e enzimave dhe karbohidrateve. Por cilat janë benefitet kryesore të farave chia? Chiat janë pa gluten. Ato janë super të larta në fibra dietike, duke bërë atë të shkëlqyer për tretjen dhe shërimin e problemeve të tjera. Ajo përmban 20% omega 3, duke bërë një super ushqim për trurin dhe për zemrën. Chia ka shumë herë më shumë omega 3 se sa salmoni. Ka 20% proteina. Ajo është e lartë me antioksidant. Chiat përmbajnë 5 herë më shumë kalcium se sa qumshti. Chiat përmbajnë 7 herë më shumë vitaminë C se sa portokalli. Ato përmbajnë 3 herë më shumë hekur se spinaqi. Ato janë dy fishi përmbajtjes së kaliumit se bananet. Është një ushqim i mirë për lëkurën për ta pasur sa më të shëndetshme, për flokët dhe për thonjt.
Ajo ka një ndikim pozitiv në balancimin e niveleve të glukozës në gjakun tuaj. Chia është një zhvendësues i mirë i vezëve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.